Qëllimi i këtij flamurit TUÇK-s vendosur në këtë vend është për kontributin e Adem Jasharit, familjes Jasharit me 5 mars, me 6 mars, me 7 mars. E kena gjetë këtë vend, e kena përcaktu këtë vend, se këtu ka shumë qarkullim edhe e meriton ky flamur kombëtar, ky flamur i UÇK-s me qëndru këtu për balë kazermës të Adem Jasharit, se këtu kena shumë luftetar të UÇK-s, po kena kërku leje nga përparimi, e falenderoj kryetarin e Prishtinës për parim Ramen, gjithmonë na ka përkëra neve si veteran, kështu që na ka përkëra edhe për këtë vendosje të flamurit të UÇK-s. Ky është flamuri i dytë që e vendosëm na veteran, personalisht iniciativa ka qenë për meje, edhe kështu kena me vazhdu, po unë në mes radio televizionit ju, po ju bëj apel të gjithve veteranëve të luftës edhe popullit shqiptar ku ka rreth në Kosovë të vendosin flamurin e UÇK-s, çdo rreth që gjendet në Kosovë të vendosin flamurin e UÇK-s. Kjo thirrje ka qenë edhe para një vite jemi, apo përsëriti edhe në mes televizionit juve edhe njëherë. Ju lutna, vendosni flamurin e UÇK-s çdo rreth që është e mundshme, se ja vlen për përkrajet familjes dëshmorëve, veteranëve, invalidëve. Edhe një arsye tjetër për përkraje që aty në burrave në Hagë që gjenden që janë themelus të UÇK-s, edhe ju pedini mirë populli shqiptar çfarë akt akuza prokurori ka ngrit. Kështu që na të bojna diçka për ta,